Pas konfirmimit nga vetë, Nasip Naço se shkëputej nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe do të kalonte zyrtarisht me Partinë Socialiste, në rrjetet sociale është publikuar një video ku duket kryeministri Edi Rama dhe një tjetër ish eksponenti LSI-s Lefter Koka, që gjithashtu i është bashkuar PS-s, pa kohë më parë si dhe deputeti socialist Damian Gjiknuri. Rama në video duke qeshur efton Naçon që të bashkohet të të pinë një gotë verë, e duke i thënë që të mos ketë frikë se shpallet armik i partisë së tij, pasi tashmë është në listë si armik. I shpalluri, nuk je shpallur akoma, po ti në listë për armik. Ku je, valla? Na shkatrove, a? Shive çik të shive. Ona si, po më folti. Jo, ky është pak kështu, është nuk ka kurajë si fillim, por më do vi. Ka kurajë ka ai, po kurajë ka ai, po ka atë burrnin që do që ta vrasin në Mexhelis, pastaj të rija. Po shumë e ka vrarë Lona, më ka thënë dhe Lona gurin para këtij, kupton? Ona si. Vi me 2 metra burr. Ne kod verën e ditë, ajo raki skrapari, naftoi ditë burr. Hajde. Të përshëndesim vëlla. Ti je mirë.